Franca, shkojmë në Itali për të parë se si është komentuar atje ai konfigurim i ri i zgjedhjeve atje, edhe pse Giorgia Meloni ja ka dalë të ruaj me shumë pak e përsi rezultatin e zgjedhjeve të fundit. Alba Kepi është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Alba, përshëndetje. Faleminderit për ftesën, përshëndetje. Si ndihet Italia sot? Duket se nuk është se ka ndonjë ndryshim nga Italia dje, të paktën nga rezultatet që shohim. Një natë e gjatë, një natë e cila ka parë që pothuajse se të gjithë liderat e forcave politike kanë dalë dhe kanë bërë deklaratat e tyre. Ka qenë Giorgia Meloni e para që rreth orës 2 të natës me projeksionet para të votës dhe fitoren e sigurt të saj. U shpreh se është nata më e bukur se ajo e dy viteve më parë, pasi nëse dy vite më parë ishte një bast që ajo kishte bërë me veten dhe me mbështetësit e saj, se do të arrinte të çonte partinë Fratelli d'Italia në marrjen e qeverisjes së vendit, tashmë kam një konfirmim se italianët më mbështesin tha dhe se jo vetëm kemi arritur rezultatin e dy viteve më parë, pra në 2022-shin, po kemi ka përcyer me disa pikë. Pra një farë mënyre kemi jo vetëm një konfirmim të votës zgjedhësve italian, por dhe një vlerësim për punën e saj. Ti marrim bashkarisht të gjithë forcat e koalicionit majoritar qeveritar, kemi arritur gati në 48%, pra të fitores së qendrës së djathtë italiane. Kemi partinë e Giorgia Melonit me 28.8, kemi Forza Italia me 9.7% dhe kemi Legën me 9.3%. Pra, një farë mënyre ne ishim shumë të kurios të shikonim betejën mes dy forcave të tjera të majorancës, pra mes Legës dhe Forca Italias, me kuriozitetin se nëse do të kalonte njëra apo tjetër në avantazh. Dhe vërteta është se Forca Italia e ka përceu Legën dhe një farë mënyre kjo solli dhe Matteo Salvini të dilte i treti në deklaratën në mbrëm natën dhe të thoshte se me gjitha të është i knaqur se ka marrë disa pikë më shumë se zgjedhjet e 2022-shit. Surprizë është Partia Demokratike, pra forca kryesore e opozitare e koalicionit qendrës majt, e cila vetëm pak muaj që ka një lider të re, pra Eli Schlein, me problematikat brenda dhe ndasi që ka pasur gjatë këtyre viteve dhe ka arritur mbi 24%, 24.3, do të thotë se ka një mbështetje dhe një konsensus nga votuesit e majt italian për reformimin që ai ka bërë brenda partisë. Dhe në deklaratën e saj është për qartë se mendon se është alternativa e ardhshme e Italisë për të kundërvonë kësaj qeverisje të djathtë dhe do të punoj fort që të jetë në zgjedhjet e ardhshme politike vërtet forca fituese. Kemi kuriozitetin se me qënë se dhe mendoj dhe redaksia juaj ka për cilë lajme se kemi një shqiptar, kosovar, kandidat. Fatkesisht, koalicionin dhe cila i mërë të pjesë, që është koalicionin e Stati Uniti dhe Europa, që kërësoj nga Matteo Renzi, pra ishë kryeminist Matteo Renzi, nuk ka mundur të kaloj kuotën minimale 4% për të pasur përfaqësuesin e tyre në Parlamentin Europian, gjithë të thotë se dhe Muharrem Salio nuk ka mundur pra të jetë pjesë e Europarlamentit. Matteo Renzi ka preferuar të jetë në heshtje gjatë natës së shkuar, e kuptueshme pasi ai kishte deklaruar se do të kalonte mbi 5-6%, por kjo gjë nuk ndodhi. Tashmë Giorgia Meloni do të jetë edhe një kingmaker, kam përshtypjen, në konfigurimin e ri të Komisionit Evropian, zgjedhjet e reja. Duket se edhe Ursula von der Leyen do t'i duhet të mbështetet tek Giorgia Meloni nëse do të përzihet për të qenë sërisht nga grupi i saj mbështetës EPP për kandidate për komisionin.
Dhe në këtë pikë favorizon jo vetëm fitoria e saj, por dhe dobësimi i Macron, dobësimi i Scholz, që bën që ekzekutivi italian dhe vetë kryeministra e Italisë në tavolinat e punës Bashkimit Evropian të jetë të ketë një rol kryesor, të jetë një zë i fortë, dhe vetë Meloni brenda kompozicionit të institucioneve evropiane mendoj se do të realizojë ambicien e saj për të qenë pra jo vetëm për të kthyer Italinë në shkëlqimin e këtij vendi siç ajo pretendonte, pasi mos harrojmë se Italia është një nga vendet themeluese të idesë së Bashkimit Evropian dhe gjatë dekadës së fundit gjithmonë e kritikuar se qeveritë nuk kanë mundur të nënvizojnë apo të theksojnë këtë vend brenda institucioneve europiane, gjithmonë në kritikat se Gjermania është më e fortë se Italia, Franca është më e fortë se Italia në gjithçka vendimarrje të Parlamentit Evropian dhe të institucioneve europiane. Mendoj se kjo ambicie tashmë e Giorgia Melonit dhe vetë Italia do të vlerësohet më shumë pikërisht edhe me këtë rezultat zgjedhjesh. Pra Mario Draghi ndoshta ka shanse që të ketë një post rëndësishëm në Komisionin Evropian. Pa dyshim, nga sondazhet e fundit që janë bërë në nivel evropian, është një nga figurat më të preferuara nga qytetarët evropian, pra të komunitetit të madh familjes evropiane, por emri i Mario Draghi gjithmonë është i përkrahur nga të gjitha forcat politike. Në këtë fushatë elektorale ka qenë Matteo Renzi, i cili gjithmonë pothuajse në çdo dalje të tij mediatike e ka nënvizuar se Mario Draghi meriton të jetë një figurë kyçe brenda institucioneve evropiane. Dhe mendoj se kjo figurë është mjaft e mbështetur dhe nga Giorgia Meloni. Kujtoj se kur e mori qeverisjen e vendit Giorgia Meloni shpesh kishte konsultime, sidomos në aspektet ekonomike, sociale dhe vështirësi që kishte vendi gati 2 vite më parë, pra kishte konsultime të vazhdueshme me Mario Draghi, dhe eksperienca e tij europiane, pse jo, mund ta kthej të jetë ndoshta edhe kryekomisioner. Shohim se çfarë do ndodhë. E kuptoj. Alba, falenderoj shumë.